Përshëndetje Arta, mirë se erdhe. Përshëndetje Jona, faleminderit shumë për ftesën edhe përgëzoj për këtë emision aq edukativ, do të thonë çdo sferë që është thelbësore për një stil jetese të shëndetshëm që njerëzit kanë shumë nevojë për këtë. Faleminderit, më vjen mirë. Çfarë po duket poça e tes? Ah, poça. Ai konçirë më mirë. shumë e këndshme, edhe është një prej ushqimeve që unë e preferoj shumë edhe falenderoj shumë. Duket, shihet vetë që është shumë e këndshme. Më vjen mirë. Arta, kur ke fillu të mirësh me yoga? Me yoga kam fillu, kam jetu një kohë gjatë këtë në Prishtinë. Dhe me thonë, kam qenë vitet diku 2011-2012 që kemi fillu kështu, atërë ka pas më pak të studio dhe të yogës. Dhe me thonë, aty i kam bo hapat e parë të yogës. Pastaj kam fillu, sepse kam po diçka, kam gjetë aty, po kam fillu me disa klube pozitive, kështu kam qenë gjithmonë kureshtore, di pak ma shumë për jetën. Edhe pastaj, pas klubeve pozitive, këto prap ka qenë diçka që ka mungu të une, ose në ato që nuk e kom di vetën plëcume, edhe kur kom fillu, dhe më thonë, me jogën, që aty kom gjithë, dhe më thonë, balancin jetësor. Ke gjithë vetën? Po. Më thonë se edhe është poli pozitiv edhe negativ, po dyat janë për një arsye këto. U fokusova komplet në aspektin pozitiv, mi po si kur të peshorja, ljavjerësi që shkën ljarë, po prapë bjën poshë dhe. Qelësi e kom kuptu me ko që i gjithë kësaj është balancin, nëse arim balancin, atër arim me po dhe polin pozitiv edhe me menagjur dhe anë negative. Ku je fokusu ma shumë, që e ki gjithë vete ma shumë? Të sila pjesë jo kësta që disiplinë? Fillimisht, unë e kom fillu kështu vetë me meditime me këto, pastaj edhe shkolla. Ka qenë Hatha Yoga, janë Hatha Yoga që edhe ndohet, është hemisfera gjatë edhe majtë e trurit, ose edhe komplet trupit, që balancon këto dy energji, dhe më tonë është ana e majtë edhe gjatë. është djeli edhe hana, është toft, nëzet, aty është edhe temperamentin njerët. Edhe pasaj, kam fillu dhe me thonë, Hatha Yoga, janë këto shkollat e jogës, pasaj Ashtanga Yoga, që i thonë edhe nëna e jogës, po ajo që kam flejt gjithmonë shpirt, edhe ka qenë praktike, a por ka qenë vinyasa, vinyasa flowery vjetëshme. Po, gjitha janë praktika, dhe me thonë, ndronë vetëm stili, dhe me thonë, stilet jogës, po në sens janë e njëta, vetëm ndronë njëra. Po, ti me vinyasa apo asana? Po, janë asana pasaj, që i praktikojmë, që janë shumë dobishme. Zakonisht, tash e kam studion që 4 vite në PEI aty, edhe asanat, dhe më tonë, kanë benefite edhe janë një formë tjetër e lëvizjeve, se shpesh ka dikush që vjen edhe merë dështa dhe si sport fillimisht, po me ku e kupton edhe qka kur e spjegon nga dalje dhe përjetën. Asana, dhe më tonë, dikojnë jo vetëm në levizjet e trupit, ose si që unë disa dhe ushtrime, është hyrja në asana, qëndrimi në asana, pasaj dalja prej asanës, pasaj ato ndikojnë prekin thell muskulaturën e trupit njeriut, që nuk është prej kur, prekin komplet muskujt, sistemi nervor, prekin organet e trupit, masazhojnë organet e trupit, sistemi nërvorë që shumë i rëndësishë. Për mes levizjeve apo frimarjes? Për mes levizjeve dhe frimarjeve që gjithmonë janë koordinim. Sepse edhe në ashtanga janë ato parimet themelore që fillojnë prej jamas, një jamas, janë në rënditje. Po edhe rënditja nuk është rasisht në këtë mënyrë, pra janë jamas, një jamas, janë 5 parimet themelore suksesit që kanë bëjnë me vetën, dushtë njërësh me vetën, me brëndësin, edhe 5 me rrethin, sjelin, etikën, dhe më thonë që ndikojnë prej jashtë. Po që shemi më branda, ashtu edhe reflektojme edhe jashtë. Pastaj, në rënditje të rejtë është pranajma, teknikat e frimarjes,
ato janë esenciale me benefitet tjetë zakonshme. Pas taj vinë asanat, është pratyahara, dharana, dhajana, pas taj është stadi ma i lartë samadhi. Po, mirë është me fillu gjithmonë me gjanat vogla, me gjanat matë tjeshta dhe me praktika matë tjeshta. Vetë vetë të njeri jo kur fillan, vetëm 5 minutat ja kushtoj vetës në ditë, atëherë shkon kjo, dhe më thonë, ecuria vetë vetë të që ti fillan edhe punon me vetën, që sot kemi shumë nevojë të punoj me vetën. Sepse sot dhe që jemi të përkushtum jashtë, bazë botës jashtë, ose me mungesa artificiale që dojmë arritje të mëllaja, atër kemi shumë mungesa artificiale dhe harrojmë vetën komplet, në hargjohemi komplet. E dikur vim, deri të një zhgënjem, vim të ankthe, vim të strese, ose shumë gjana tjera që sot përbollim do shkallë me klient që kanë. A ka personat të tilë që përmende që të vinë në studio të ndë? Ka, ka që vinë me shumë entuziazëm, vinë. Dhe përtonë është edhe kjo ana pozitive, që janë ma kureshtarë, me ditë pak ma shumë për jetën, me ditë pse jemi këto, sepse gjithë 7 miliard nësë janë botë, janë 7 miliard talente. Edhe kemi në tonë një dhënë ti. Vinë me zbërthy ato vlerat e branshme që kemi, sepse se cili kemi shumë vlera, po dështë edhe programimet, ndikimet e jashtme, besimet, zakonet, duhet, nuk duhet që to nga kanë kufizu shumë, edhe menjë është programu në atë formë sa që nuk kemi vetë vetja. Dhe më tonë, na me jugë ose me këto gjana nuk ndryshojmë. Faktikisht, për kundë razi nga këthejemi në thelbë në ato shka nga ishim dashtë me qenë, vetë vetja jonë. Pasta jemi më të vëmendshëm, qëfar do që bëjmë? Po pra, jemi vetë vetja, edhe kur jemi vetë vetja, edhe faza ma rëndësishmë është pranimi i vetës, me të mirat dhe jo të mirat, jo me luftu. Sa do që na bëjmë luftë branshme dhe nuk e pranojmë diqka, qoftë e mirë ose jo e mirë, atër na i shpallim luftë vetës edhe kemi konflikt branshme. A du ta falim vetën? E para. Nëse na nuk arim e fal vetën, sepse gjithë bëjmë gabime. Edhe ajo është një proces jetësor, tash edhe barda dhe zeza është për një arsye, edhe ashtur rritemi. Edhe nëse ne nuk arim e fal vetën, ose është edhe një që praktikojmë që ne pëlqej shumë, edhe gjatë shkollimit, ka qenë shumë e vështirë, një meditim e reflektimi. Edhe ka qenë shumë e vështirë, sepse ti ke pas vetëm me vëzhgu vetën, është një punë që botë mbrëmje, një praktikë 10 minuta, edhe vëzhgëm vetën në gjithë aspektet, psikike, emocionale, fizike, vetën, edhe parajgjikon vetën. Sa jenë revizja? Po, gjithë shka si një artist që e shikon një film. Edhe ti kime pa vetën, dhe më thonë, si artistin kryesor, gjitha levizit, po pa asë ndryshem, ose ta kisha bëhë kështu, ose ta kisha bëhë kështu, jo. Dhe më thonë, ti ki vetën me vëzhgu, aty, dhe dija është në ne. Po ka njerë ndodhë, nuk ka ndodhë dhe tjerve, nuk është se mësën, po të kujtot, a, unë këtoja pas nga ditë, që së më ka kujtu. Edhe ajo, vedije, dhe më thonë, hapet, zgjerohet. Edhe të ne fillojnë të pasaj transformime ose ndryshime vetëdijshme, graduale. Po se shpesh edhe momentin që arrim moshën 40 vjeqare, 50, një person kër fillon me haru, me njëherë e gjenë arsyn, kom fillu mu plak po haraj. Kjo është ndështë edhe që si janë shumë dëvendëshëm edhe nuk kam përqëndrim të mjaftushëm si këtë praktikën që the është mirë mbrami, se shpesh e marrin një send, e vendosim edhe nuk e din ku e kemi lanë. Kjo është mungese për qëndrimit. Dhe më tonë edhe një fjali se jemi duke jetu në një botë shpërqëndrume. Nëse unë sot flasë për jogën pak ma thellë ose për meditimin, sepse vetë joga është meditim, janë asana, por është aktive. Dërsa meditimi është pasiv, ullur ose kështë. Unë e kam pa një benefit të jogas në këtë kohë, tash, për këtë moment, se nëse flasë në stade pak matë larta, dështë akome qenë ma pak kuptushme, dhe gjithmonë filloni me gjerat vogla dhe kemi, se të mdoj atë vim, të atë kur dim. Se dështë ta munden edhe me pas frikin që ose ja më shpjegon. Po pra, edhe nuk e kupton, edhe më ka ndodhë për shambë, ka nërë praktika, po nuk. Nuk jeme përqëndrume, nuk po mëjme ndajtullu, nuk po mëjme... Për shambull,
është asana, shavasana në yoga. Ajo është shtritë në fund. Gjitha marrin të letë. Është pozita më e vështirë në yoga. Edhe unë e shoh që do të ajo të shumica, po në raste që kanë ankth ose stres ose ngarkesa ose këto që i the, në shavasana nuk mundet me qëndru, në stop levizje. Na po bëjmë asana, jemi të fuqishëm, sepse është aty është forca, fleksibiliteti, është balanci, qelësi, që ndikon shumë në aspektin psiqik, emocional, fizik, se ti kontrollon mendjen, kontrollon trupin, arrin në një stad. Kur janë këta shtrit? Lëvizin, i hapin sytë, nuk munden... Që bën dalimin ti, për shkakun dikush i hap sytë, dikush i lëviz durt këmbët, i dalan si pas lëvizjeve, çfarë ku e kanë ankthin më shumë? Apo stresin, apo çka e po mundon ata? Me njëherë. Në që të me nabu dalimin që qësh me i dalon? Zakonisht, ata personan, kur vitë, në ka një biset para prake. Po. Edhe unë i këshilloj fillimisht, në fillimet i kanë dështa që ato vështirësi, po ma shumë se njeri edhe me praktikë mësën. Na mësojmë dhe më të nështë mësimi i vazhdushëm gjatë jetës edhe Japante kanë kajzen. Në vërtet. Sa do që di, prapo dhe mësoj në gjithë moment. Si kur një recetë, kur të bëjmë, pa... Po, pra, dhe së të mësoj vashën prej te e këtu. Po. Edhe... Para prakesh, bisedohet në ata, nëse ka problem me gjumin, nëse ka problem me ankthin, ose... Asi... Edhe... Kur vinë të asana, e shë atë problem, pasaj bisedoj. Edhe pasaj vjen dështë një shkaktor, një person, që me të regu se nuk është vetëm ta asana, nëse nuk je prezenti gjatë gjithë kohës, po është edhe gjendja, dhe më thonë, psiqike, edhe emocionale, edhe përjetime, që ti me qenë komplet prezent aty. Se sot yoga kom... A është vështirë me qenë prezent 100% të kohës? E kom vrejt me meditim, se kemi edhe kurset meditimit, jenë teknikat. Nuk mundem me dalë direkt meditim, po janë teknikat që janë shpërqendrum. Adin kam probleme, janë teknikat, pasaj është aje shtegu e energjis ku se cili e gjenë vetën edhe dikur dëpërton që nuk ka nevoj hiq për nevoj për teknika. Po duhet gradualisht, në varësisht, në farë gjendje është edhe klienti ose sa ka përvoj, ose ka që kam përvoj, meditu, si shto është maj letë. Kretë më varët, më thonë, target grupi që ti dush me di që është edhe me reagu në rase tila. Pastaj, merët përveç anës praktike, është edhe ana teorike, kure shojmë këtë problem ose ato që bisedot edhe potencoj që kjo që sa ma shumë që je prezent, sa ma shumë që përjeton, gjithë mund përjetimet janë të ndryshme, pasaj veç fillojnë më stabilizum. Dështë ata bonë edhe matë mirë se që dikush me... Sa duhet me praktiku asanën, që me fillu me ndje që ke fillu mu largu prej stresit, apo dhe pej ankth. Dhe më thonë, prej cilës periull fillon me ndje, se për me meditu gjithë mund kemi me pas nevoj, jo vëtëm njëzit që kanë stres, apo ankth, apo ndë një sëmundje, por pas sa periull dhe? Në si pësus joge, jemi një derë e hapur. Shumë baret edhe prej individve që vinë, sa edhe me qëfar qëllimi vinë. Në kam pas edhe një formularu, se edhe kështu direkt që kam pysë për qëka kjo orë një joga. Shumë e rëndësishme. Edhe i tregojnë arsyet e ndryshme që kanë orë një joga. Më tonë, aty e merat reflektimin edhe qëka është e nevojshme. Koha, unë dështa me ku nuk mujmë me matë, se ka rase tash para 56, kisha një rast për pagjumësi, totale. Edhe nga dajtë u bisedu se atë përsen du të me afru nga dajtë. Edhe mi të regu dhe dëgjana atyra, se ajo pagjumësi e ka një shkak. Edhe me biseda, edhe me përjetime, më thonë, ka ndodhë për 6 ditë që ka fillu me flejtë. Êshtë e vërti. Do shta në rase tjera du të pak ma shumë, varët krejt prej personit edhe sa nëse vjen me besim,
edhe merr vendim edhe din për çka ka ardhur. Nëse vjen me dyshim nga mentorja. Po. Mentores mi. Nëse vjen me dyshim, atëherë ajo ko a ndodh, a nuk ndodh. Atëherë është problem. Shumë e vërtetë. I përmende problemet, por cilat janë ato mosha që vijnë më shumë që praktikojnë? Shumë pyetje e mirë. Me që yoga nuk ka mosh, tash kemi pas edhe një, ta them kështu mësafir se kam edhe mik, është diku mbi moshën 60 vjeç, jeton në Norvegji, është nga Peja, edhe kemi mbajt një klasë 2 orëshë bashkë me ta. Gjenerata, dhe më tonë aty, nuk ka, jenë përzime krejtë, ka, 6, ka dhe 70. Po në studion tuaj vinë të ndryshëm? Ajo e vëtëm që ka këmujt me vrejt gjatë kësaj kohën, do shta tash pak në ndryshimet, teknologjia, loj punës, generatat 40-45 e tutje, unë isho pak ma të shëndetshëm. Ose dhe ka ona fizike. Janë kanë, pëse si kur tish yoga 20-30 vjetë ma herët, do shta s'kishoj deri të ajo të kishë qenë praktikë. Po, moshat e reja janë pak ma të ngurt, kanë probleme fizike, boshti kurizor, qëndrimi jo i mirë. Dhe më thonë, kanë pak ma shumë vështirësi. Po vinë, moshat e reja. Të kom pyt për ushqimin, se zakonisht është një farë përshtypje tek një shqiptarë që ata të jugës nuk ka një mesh, jam vegan. Edhe më ke përqy kur ke thonë ju, unë nuk jam vegane, e ha miqme dhe jam shumë tradicionale. Edhe prandaj e kom përgatit... E nderit shumë edhe sërba. Edhe një përjushime shumë që unë e peqen. Po, sa i e kujdeshme ndoj ushqimit dhe sa ju preferon për atë në klientëve të tu që vinë me praktiku jugën? Ushqimi është thelpsor, ajo zdiskotohet. Ta është tradicionale, mund ka ra me dalë jashtë vendit, në shtetet e bashkuat Amerikës, në Evropës, ku do që kam qenë, kam përgu ushqimet ndryshme. Se cili ka kulturat e veta, ushqimet janë të mira. Po ne jemi rritë këto dhe ju rasisht edhe na jemi mësu me këtë ushqimin tonë. Sa dhe që unë kom përgu ushqime tjera. Të mira i kemi, me është me ditë me modernizu pak më shumë. Për mendimin tim, është ushqimi maj mirë në botë. Janë këndshme, janë shëndetshme, edhe e preferoj... Martë mira se fast food, po. Po, gjithqysh. Dëmë thonë, e preferoj ushqimin tradicional, edhe saj përket vegan, edhe kur kemi qenë shkollë. Po, në të kohë dhe këtë pjesë. Edhe dush me marë dorë regula, për këndë razi, kemi nevoj me dalë për regullave edhe prej ati boksit, jashtë limiteve, në gjithë aspekt tjetës, se cili tani edhe që përna dhe gjanë. Filoni që sot, që shtani me gjërat vogla, qoftë me një shëtitje, nëse shkon punë, gjithë dit, ndro rrugën, bën gjëra që zakonshme gjithë dit edhe benefitet për një muj, ka me pa diqka ndryshim të vetja. Sepse gjithë shka fillon edhe madhështia është gjërat e voglat. Pasaj na dimi me na gjudhët të mdojat, nëse nuk dimë të voglat, mi po dhe mi vlerësu, ose me qenë edhe falim dhe rus, ma to që jemi, ma to që kemi, në më tonë nuk mund shkojmë para. Kështu i hapim horizontet, sepse falim dhe rimi, mjen joj ati din që jenë bazan këtë jetë, pasaj jenë lutjet që lidhen edhe me pasaj meditimi, gjitha këto ndikojnë në aspektin psikik, në aspektin emocional, edhe këto problemet së që po i kemi, jemi vetë nashkaktar të gjitha këtëra. Shumë është të vërtit. Jemi, dhe më tonë, është edhe karma, për shembul, që është do që e mërni edhe me, Zotin nuk në ndëshkojnë ose nuk në smunë edhe. është vetë aksioni edhe reaksioni jonë. Ligjit e rrecit. Po, pra. Na kishim edhe kështu biseda, se shkoj sa ma natyrshëm. Nëse në bazë dite nuk ndihesh diqka mirë, me ndë që a ke bo para dite. Nuk do të që ke bo kesh dikuj ose diqka, po dhe vetës. E rikëthen me njëherë gjendjen e mirë. Po, pra. Dhe më thonë edhe me vetën, e gjithë shka fillën nga vetja. Në qofë se e ki një ndjesit keqa? Pra, po është me vetën, reflektimi që tash. Ajo e bën vetën me ko me praktikë. E me ndu diqka bukur. Po pra, si zgjosh me njës, që fa ndjesi ki, dikush qo edhe një dit, qo të shumë, dikush
është edhe një libër shumë i mirë i Ikigai. Aja në mba një, do shta... Unë kam pas, edhe pse kam marrë deri në këtë pikë, nuk e di, do shta nuk e ndjeni, kam pas disa sfida shumë të mëllaja njëtë. Edhe ju rasisht kam marrë deri këtu. Edhe kam të kalu diçka të jashtëzakonshme. Edhe ti kur hinë në atë stadë, pastaj është... Jenë tjetër dimenzion edhe normalisht që ishe edhe gjanat ndryshe. Ke arrit me shëru vetën? Po, pra. Edhe kur ti arrit me shëru vetën, qëfar dhe së mundje letë është? Angës, qëka do? Pa gjumësi që ajo këmë të dërgu është një bekim që këmë të dërgu të gjanat tjera. Edhe ju rasisht, pasaj ka qenë yoga, e kam gjithë vetën, e kam praktiku për vetën, po ka qenë një përsan urtak të atëm që më ka jep një këshilë, se nuk e kam mendu kur që kam më marrë me yoga, kur ta doje orta këto me tjertë. Kanë njerëzit nevoj për ty edhe kiket dhënë ti. Edhe asë gjithë është e rastësishme. Po pra, kur gjo nuk ndodhë rastësishme. Që ke kalu, ke ndjek horizontin. Po pra, edhe ndjek shtegun të energjisë, intelektin shpirtëror, edhe aty ku ti, më thonë, ajo që tash, na jemi tirur për diçka në këtë botë, kemi një mision, ju vetëm, po edhe me jetu jetën, po gjithë shka du të filloj me pranimin e vetës, që dështë edhe nuk është e letë, do këtë e letë, po e pranova vetën, po kemi, unë dhe atë, këmë pasë për shambull, dy ekstremet, nuk këmë pasë këtë balancin, ose këmë që shumë e urtë, ose në moment këmë ragu, në më thëmë pa kontrolës e pa... Bosh pronar i mendjes edhe i trupit të. Po është proces, nuk po thëmë që unë i kom marit gjitha. Gjithmonë edhe unë jam proces. Sepse unë tash e kom këtë mosh, po përsa vite se programimet edhe ndrydhet matë mdoj e marim dheri moshën 7 vjeqarës, fëmija i brendshëm, që du të shërohet. Edhe pasaj programimet, guditit emocionale, është vështirësi si popull që kemi kalu. Edhe pas taj, jënë ato që shfaqë në momente që ti dush në përnu me vetën në bashkëtimësi. Shumë informacione, teknika, si të mësa edhe jo e mbrëmjes, ishte shumë e mire rrugës, po ndë një në qofë se mund është me ndo me shikusit këtë teknikën e frymarrjes. Po, teknikat e frymarrjes janë shumë të mira dhe janë edhe radhitja, dhe më thonë, e treta para asanave. Sepse gjithë shka që sillet rreth jogës është frymarrja. Edhe si frymojmë, ashtu edhe ndihemi. A mund të me praktiku bashkë? Po. Do më thonë, frymarrja përcakton edhe gjendjen emocionale, edhe gjendjen psiqike. Për shkak një prej metodave është nadi shodnam, edhe pse termet ndrojnë, varësisht që është kjo botë përmes dy vrimave të hundës, edhe ku përfshin dy hemisferat e trunit, që ta është hatha yoga aftoft, nëzit temperamenti e njerit. Kur ne e balancojmë, do në thonim, përdori mudra, përdori mudrat ndryshme, unë e përdori këtë mudra. Edhe fillon për shembul me kajen e majtë, merë frym, edhe lëran. Pasa e ndran, anën tjetër. Kjo është vetëm një metod e thjeshtë, shumë e mirë. Pastaj fillon edhe muqëcu frymarrja. Balancon energjit, se tash ka njerës në ndryshëm, dikush temperament, ingrat, reagon ma shpejt, është ma nervoz, ose ana tjetër është tip i ftoft, është ma depresiv, është ma... Më ka nevoj për energji. Edhe këto dy energji balancon. Ne bëshim edhe një eksperiment, merët një letër, me njësën se dhe me po, nivellin e energjis, ose në cilën sferi je, s'ka balancë, e me një letër e vendos të, edhe vetëm frim. Edhe është cila anë është ma aktive, lidhët komplet. Edhe aty është që ti je trupit për ka nevoj për pushen. Je, dhe më tonë, pritën më shkun punë, se diqka, edhe praktiko. Kjo është një praktik që unë e kësha rëpëmandu gjithve, se tash nuk po mundem gjitha mi përshi, pasë e është praktika dhe kapalbati, që është endaljume për një kategori. Po, kapalbati, sepse jenë disa studime edhe me shkencën edhe me mjekësin, që kanë bërë eksperimente edhe kapalbati ka bërë mrekullishëm. Masa ndë jenë qandra, jenë
teknikat për fëmi, dhe më tonë ka shumë teknikat primaris, po janë shumë esenciale. Pasaj që vlenë të ceket me sistemi nervor, sepse janë ankhet dhe gjitha mendimet, sepse edhe cilësia mendimeve ndikon emocione, pasaj në veprime dhe në sjellje, edhe anën fizike. Unë edhe kur kanë probleme fizike, në qoftë unë i thëmë, këtu edhe emocionali prapë këthejt problemi. Problemi, vërtejt është. Këtu du të, muj me marrë me një shambull shumë thjeshtë. Ndështë asjem, edhe nëse punën kompjuter, edhe shtypim një faqë, kemi një detyr, edhe shtypim printer. Kure shtypim printer, marim atë fletën edhe shojmë që kemi i bo dy tri gabime. Na shkojmë prap të kompjuteri, shtypim prap. Shkojmë prap gabime është aty. Edhe përsëritim. Problemi nuk është të printerit të shtypja, të serverit, duhesh me shku aty me ndryshu. Bazën. E, gjitha janë shumë dobishme, meditimi, ato s'kam diskutim, se është, dhe më tonë, jam tema shumë gjona, fjalla jogë është një gamë e gjerë që përshim. Oshtë e vërtit se as dita... Po, pra. Edhe, qëka është më rëndësishmja, për njeri me marrë të shërimet e ndryshme, tash, po ka angë të ose probleme ndryshme, qëfar dhe qofshin ato, ndrydhjet. Në qofse nuk mere me ma ato ndrydhjet, a mund bëjmë meditim, mund bëjmë primarje, po diqka është më rënda që na ka bluku shpirti, ka bluku zemrën. Orta ishte knaqësi që të kisha në studio edhe ke orë prej PEJ-s edhe të gjithë që po të ndjekin, mund është më të regu ku munde me të gjithë, me orë me praktiku jogën, me juve. Edhe me këto kaq informacione, këshilla që vijepë klienteve që dhe ki fjallë të mira ku të në PEJ. Falënderit shumë, së pari për paqen, se... Tash ki me provu, se ki rrugë. Edhe, gjithë shka që ka është tradicionalje. Ne kemi studi në PEJ, Mega Art Yoga, edhe kam vidhë me Mega Art, jenë 5 elementet kimike që ka ko jashtë ka dhe brenda, dhe më të ka një dëmëthanje. Jemi në shkollën, pakt ofër shkollës Dardania Qendra Rinore, kur kemi studion edhe tash ka... Ka një vëdi shumë të madhe në PEJ, fillimisht kam fillu me një, dy persona, po tash ka është një... Atër mund të gjenë edhe për mes Facebookot, orta në poni që ato me të shkru kush donë me, pëse ju edhe ato vendet të fqinë në PEJ. Po. Ishte e knasi, të falenderoj e dhe një... Falenderoj për ftesën, përgëzoj për gjithë aktivitetet, sepse për cilë edhe një një femër power woman që njerëzit kanë motiv edhe inspirim, si dhe mos femra që sot duhet femra të amarin dhe unë përshu edhe një yoga, shumica në femra. Po yoga nuk ka gjeni, po femnat e kanë fillu këto. Edhe jenë të angazhu me shumë që, po në vjenë shumë mirë që kanë fillu më këti ka vetja. Unë falenderoj shumë, përgjëzoj dhe përgjëzoj dhe shumë suksese. Shumë falenderit gjithashtu edhe juve, shëndet edhe shumë suksese. Falenderit shumë.